Kjo çështje e Varezave, e cila ka filluar, pala greke e ka futur që në vitet 90 në diskurin politik. Ka avancuar në një mënyrë të turshme, do thosha, për politikën të majtë e të djathtë. Sepse pa u bërë një marrëveshje, si që është e udhës që të bëhet, Varezat në grykën e Kosinës, që kam parë unë në vitin 2004, bile u ktheva nga Italia ku isha me shërbim në ambasadë, dhe i kam parë të realizuara, pa pasur marrëveshje. Marrëveshja është bërë në vitin 2006-2008, më duket se në të njëjtën kohë me marrëveshjen e detit. Një vit përpara. Një vit përpara. Pra në mënyrë ilegale ishte bërë ajo Varrezë. Dhe ndërtimi i tyre u ndoi nga një skandal tjetër i turshëm, sepse ato Varreza duheshin mbushur me eshtrat e ushtarëve grek. Nuk u mbushën me eshtrat e ushtarëve grek, po u mbushën me eshtrat e banorëve të zonës Rrethërotull, fshatit Kosinë, fshatit Rrethërotull, dhe plasi një skandal i madh. Po, i të prifti ishiste. Prifti ishiste me para, e kupton, dhe një mjek ligjor, zoti Meksim, që e kam njohur prej kohësh, edhe patriot, nxori që këto janë eshtra fëmijësh, eshtra pleqsh, jo të gjitha, nuk po e absolutizoj, dhe eshtra dhe kafshësh, të cilat ishin marrë si për eshtra të ushtarë dhe për skandal i madh. Dhe ky njeri, i respektuar si ata pesë antarët e gjykatës kushtetuese, edhe të nëndët, po ata të pesë, sidomos, doli e nxorën në pension që ditën e nesërme. Prokuroreja që hapi çështjen në përmet, edhe ajo i ndodhen historira pasaj për të shkuar në Greqi, e këtu e në brapsh, e të tjera. Dhe këto, për këto çështje, politika heshti, si e majtë, prandaj thash, që pala greke ka një qasje shumë realiste. Kur do të avancoj një çështje në vetë marrëdhënies me Shqipërin, kap qeverin, i kap me radhë, dhe kanë thjesht ata se hynë direkt ke kryeministri, ke presidenti, se këta tanët me zi hynë aty, dhe kap edhe opozitën. Dhe çudia që kjo e Varreza ka qenë rasti tipik që unë jam çuditur, si është e mundur edhe opozita, edhe qeveria heshtë.